njerëz, unë nuk punoj me njerëz që sillen si rrugaç. Unë punoj me Ku ti thua rrugaç ti? Ku ti thua rrugaç ti? Të të vi turp të të vi. Të të vi turp të të vi. Si ku ti thua ti që sillen? Ti juve jeni rrugaç që bëni këto veprime. Juve jeni rrugaç. O zonj, keni nevojë, keni nevojë të çesh. Vetëm mesazhi par. I dyti do të të vi ty e Tiranës së gjithë të tjerëve. O zonj, keni nevojë të çesh. Ja keni për ta parë. Ju lutem sekretaria, lajmëroni një ambulancë këtu, ka nevojë emergjente, ju lutem. Çfarë çifti më? Është mbaruar totalisht. O zonj, keni nevojë të çesh. Është komplet mbaruar. Keni nevojë të çesh. Do na bëni me panë. Të mbaruar. Nuk jemi, nuk jemi. Mbylli çik mikrofonin. Ju i të tani të mbaruar mjekësore. Jo, mbylli çik sa jam duke folur. Të mirën tuaj. Ju meriton ti të gjithë të tjerë. Të mirën tuaj keni nevojë. Keni nevojë për ndihmë mjekësore urgjente, o zonj. O sekretaria, ju lutem njoftoni, njoftoni ndihmën mjekësore, ju lutem. Nuk e hap ti mbledhjen, po ta them edhe një herë. Dil për jashta. Njoftoni urgjencën, ju lutem, sepse do jetë vonë pak më vonë. Isha aty, a isha aty? Isha aty? Ju gjune forcës njëfti, ju s'keni argument, nuk i thash kujt rrugaç, i thash silleni si rrugaç. Pra të sillurit si rrugaç. Garda direkt dëshmitarin se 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 Ju njini vetëm gjune forcës. Ju vetëm forcën njëfti. Ju s'dini argument, s'keni fjalë, s'keni përfaqësoni këndë. Ju jeni vetëm për mund. Me forcë, me forcë. Për bandon me forcë. Me forcë. Apo. Kjo është situata në fakt dhe pa precedent në këto momente me replika, fyrje dhe i keni ndjekur dhe keni ndjekur bashk live se çfar ka ndodhur dhe po ndodh deri tani në komisionin hetimor në shëndetësi. Është hapur, mbledhja është hapur. Vini në spitalin për jashtë, ai ke për detyrë. Mbledhja është hapur. Kene lloj për qetësues. Si mua më pengon gjithë deputetët për jashtë. Si ka penguar njëri, i ka penguar sjellja vet. I ka penguar Molotovi, Molotovi. Molotovi. Molotovi i ka penguar, Molotovi.